Nuk është se unë kam filluar fushatën, jam në takime, thash, në takime të ngushta miqësore, si me anëtarë të Partisë Demokratike, drejtues të Partisë Demokratike, por edhe qytetarë të thjeshtë, të cilët nuk mbartin asnjë tesër në vetvete. Pra, jam duke bërë një parapërgatitje për të filluar fushatën, sepse nuk duhet edhe ti lodhim njerëzit duke filluar fushatën 3-4 muaj para. Po, Kjo është arsyeja. nga një lidhje që kemi patur së bashku disa muaj më herët, keni shprehur bindjen e plotë se ju do të jeni fitues në Bashkinë e Mallakastrës. Unë kam shpër... Tashmë që ditët po kalojnë, Partia Demokratike vazhdon të jetë në të njëjtën situatë. A jeni i bindur për këtë fitore? Atëherë, unë kam shpër bindjen në bazë edhe të sigurisht të opinionit të qytetarëve dhe mallakastriot, jo vetëm antarë Partisë Demokratike, por qytetarë të thjeshtë, apo edhe me bindjet majta. Dhe gjatësoj periude që kam qenë, si të është, në ma fërtyre, në më në kontakte tyre, kjo bindje më është thelluar akoma, sepse e kam parë të ta, kam parë optimizmin të ta, dhe kam parë që ata më shumë se sa unë janë ata optimist për fitoren, time në 14 maj, dhe sigurisht që fitoria është e sigur Gjithsesi, në 14 situata në maj dhe Partinë pas 14 maj. Demokratike, zoti Kaplanaj, sa reflektohet tek demokratët, tek qytetarët? Atëherë, që ka një ngarës, ka një situatë jo normale brenda Partisë Demokratike, kjo është evidente dhe ne nuk mund ta mohojmë. Por në Mallakastër, siç e kam thënë dhe më herët, ndryshon situata dhe nuk është ajo që ndoshta mund të jetë edhe në degë të tjera. Është vërtet që këtu Zoti Berisha apo grupi i rithemelimit kanë nxjerrë një kandidat. Kanë nxjerrë një kandidat mallakastriot, nuk e di kush është arsyeja pse ky kandidat e ka marrë përsipër, kur e di që këtu nuk fiton dhe e di se kush është kandidati fitues i opozitës, bashkuar i Partisë Demokratike, por kuptohet ndonjëherë ngelesh ngushtë në rrethana të ndryshme, ndonjëherë edhe bëhesh pizë dhe nuk del dot më nga loja, t'i E japin keni të ndoshta vështirë këtë edhe një garë kështu. përballë një demokrati tjetër? Absolutisht nuk e kam fare të vështirë. Gara është midis kandidatit të vërtet Partisë Demokratike.